in place to prohibit the misuse of administrative resources and minimize the advantage of the incumbency, ministers continue to campaign during official engagements. The resultant publicity gave the ruling party a significant advantage. The provision of incentives I kanë dhënë Partisë Socialiste, i kanë dhënë prioritet, duke e bërë atë si forcën kryesuese. Të dhënat që janë publikuar, të dhënat personale që janë publikuar për shtetasit shqiptar, patjetër që kanë përbërë problem. Kjo është një thyerje privatësie dhe konfidencialiteti. Është një pikë shqetësuese e cila vlen për të përmendur. Le t'i kthejmë pjesës të medias tashmë. Patjetër që ka ndikim politik në mediat në Shqipëri. Patjetër që duam të dënojmë incidentin e dhunshëm ku mbeti një person i vrarë në Elbasan dhe u plagosën disa të tjerë. Patjetër që ky është një incident duke ndikuar negativisht. Ky incident duhet të hetohet patjetër. Dhuna nuk duhet të tolerohet, por të dënohet. Në përfundim, nga ana jonë duhet të them që ne do të vazhdojmë të monitorojmë. Duhet të theksoj që gjithçka duhet të bëhet në interes të shqiptarëve dhe për këto i bëj thirrje të gjithëve, të gjitha palëve, që gjithçka ta bëjnë në interes të shqiptarëve. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Thank you very much. Before we go on, I note that some journalists are already raising their hands on Zoom. If you could just be patient until the... Ju lutem dua t'ju them që të tregoni paksa durim, sepse shoh duar të ngritura në Zoom. Disa prej pyetjeve të tuaja patjetër që i është dhënë përgjigje. Thank you very much. Good afternoon. Faleminderit. Përshëndetje Aleksander Poçej and I'm Polish të senator. gjithëve. My colleague Azaj Guliev covered Kolegët e mi kanë mbuluar gjithçka, besoj. Kështu që unë nuk kam shumë gjëra për të thënë në fakt. Let me introduce our organization. Por më lejoni t'ju prezantoj organizatën tonë dhe për të bërë disa shënime. Kam nderin dhe kënaqësinë të drejtoj delegacionin e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës. PACE, ashtu sikurse dhe thuhet ndryshe. Ka ndjekur zgjedhjet parlamentare, por edhe ato presidenciale që prej 3 dekadash. Tashmë, kjo është më 1991. Since that, we were invited jemi ftuar nga autoritetet e Shqipërisë për të vëzhguar zgjedhjet, të gjitha zgjedhjet në vendin tuaj. Do të doja të falenderoja autoritetet e Shqipërisë që na kanë ftuar, që kanë ftuar PACE-n për të vëzhguar këtë zgjedhje dhe për shpirtin e tyre të bashkëpunimit. Let me for one personal remark. I Më have lejoni been here 5 years ago të jap for one of the shënimet e commissions mia. organized by PACE. Kam qenë i ftuar The delegation of Më Albania parë. is very active and thank you very much for
all those work and commitments to Faleminderit për gjithë punën from your dhe parliamentarians. për kushtimin e parlamentarëve tuaj Since those 5 years, që prej 5 vitesh I could hardly kur edhe unë uftova Tirana, and I'm mund ta njoh congratulating Tiranën the citizens of this country of such dua të uroj qytetarët wonderful work. e këtij vendi për punën e mrekullueshme. Of 23 persons was composed of 18 members country of the PACE, representing all 5 political families within the Parliamentary Assembly. Coming from 12 different European member states. Teksa vim nga 12 antarë të ndryshëm. They were accompanied by the legal expert of the Ata janë shoqëruar edhe nga ekspert ligjor nga Komisioni i Venecias, të cilët patjetër që janë në kujdes të demokracisë dhe zbatimit të ligjit. Antarët e PACE-s kanë vëzhguar votimin në disa qendra votimi në Tiranë, në Elbasan, Durrës, Kavaj, Dibër dhe në Fier, por edhe në periferi. Delegacioni i PACE-s është në Dieni dhe duhet të them që ishte një sfidë për autoritetet shqiptare për të organizuar këto zgjedhje në periudhën e Covid. Në përgjithësi ka qenë një proces votimi i suksesshëm, ka pas disa qendra votimi, që mund të jenë shënuar disa probleme, një numër i votave, një numër i qendrave të votimit ka pasur probleme me votimin e personave me aftësi të kufizuara. Ka në disa qendra votimi ka pasur edhe mbi popullim dhe nuk janë respektuar rregullat ashtu siç duhet. Megjithatë në përgjithësi ka qenë një proces i suksesshëm. Practices of vote buying through the election process remain a serious problem. Shitblerja e votave mbetet një problem serioz. Kjo ka një ndikim negativ për besimin e publikut dhe besimin në procesin zgjedhor për pjesën më të madhe të popullsisë. Incentives and the pressure put on the civil servants. Apo presioni që mund të jetë bërë. We can say that the voting day, yesterday, went Dita e djeshtme ishte shumë më mirë se sa ditët gjatë fushatës. Patjetër e kuptojmë që nuk është e lehtë të vërtetosh të gjitha shkeljet. Ne jemi vëzhgues. Nuk jemi këtu për të gjykuar. Prandaj, sa i përket kësaj, delegacioni of Europe is aware of a number of investigations mund të from the thotë relevant se Albanian authorities of serious cases and expects to be informed about the pret që të jetë i informuar për rezultatin gjatë ditëve në vim. The final report on the observation of this parliamentary election, which will be adopted by Raporti do të miratohet nga Asambleja Parlamentare në 28 maj. Në fund dua të përmend se PACE përmes procedurave monitoruese ashtu
Ashtu sikurse edhe Komisioni I Venecias janë të gatshëm për të vijuar bashkëpunimin me autoritetet shqiptare për të përmirësuar më tej kornizën zgjedhore në vend. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Thank you very much. In case there are any of you who were not aware of the fact, there is interpretation into Albanian. Ka pasur of your screens. Përkthime dhe There's an interpretation button në on the Shqip. right. Nëse nuk keni në dieni, e keni opsionin në Zoom në pjesën Simultaneous interpretation if it's e necessary. djathtë të Oh, please. ekranit. The last presentation from Pra në Ambassador Zoom e Hatzi. keni në pjesën e djathtë për kthimin, nëse nuk keni qenë në dieni për kthimin në Shqip. Faleminderit. Ladies and gentlemen, thank you first of all to our parliamentary colleagues who joined us before I falenderoj të election day gjithë and made a very kolegët që valuable morën pjesë contribution to the ditën e observation. zgjedhjeve An në observation procesin which has been e conducted monitorimit e by vëzhgimit. ODIHR since Është bërë mid-March. pra vëzhgimi që nga Observing the mesi I process for such a marsit length of për të time, pasur including in all the 12 regions where we një had teams këndvështrim of të gjerë. long-term observers, allows me to conclude that after the Më lejoni many të political përfundoj që conflicts in pas Albania in recent pas disa times, konflikteve trust in the election politike process started to be rebuilt, në Shqipëri, mainly as the result duhet of the rindertuar long-awaited besimi në agreement last zgjedhje summer, në Shqipëri. which ended a political stalemate. The key stakeholders had sufficient confidence in the election process to participate in it. The political parties ran in the election. The voters turned out at the polls in increased numbers. Ka patur There një was trust in the pjesëmarrje të reformed mirë Central Election në Commission zgjedhje. and indeed in the election administration at all levels. The implementation of new technologies, Zbatimi I especially the teknologjive të reja, countrywide use of e-identification systems, procesi I identifikimit që ka luajtur një rol të rëndësishëm në këtë proces dhe për të rritur mbi të gjitha për të rritur besimin tek këto zgjedhje, besimin e popullit shqiptar, dhe kjo është realizuar për një periudhë të shkurtër kohore dhe kjo në fakt është një sfidë, ka qenë një sfidë. Patjetër ka pasur disa probleme Overall, however, our gjatë procesit zgjedhor, megjithatë vlerësimi I përgjithshëm I votimit dhe I numërimit, as the count continues as we speak, ndërkohë që vazhdon numërimi në fakt teksa is that flasin, the election day processes were largely transparent. dita e zgjedhjeve mund të themi që ishte transparente dhe procesi zgjedhor ishte I organizuar mirë. Ashtu sikurse e thash, misioni ynë ka qenë 5 javë para zgjedhjeve. Kemi patur mundësi të flasim me palët e interesit, jo vetëm në Tiranë, Not only the senior political figures, por but also many people dhe jo out in the vetëm me figurat e larta politike, por edhe me shumë njerëz në vend. To follow up allegations of wrongdoings. I was personally able to visit Durrës, Kam vizituar Durrësin, Beratin, Elbasanin, Lezhën, and to meet with candidates, including jam independents, takuar me mayors, but also kandidat, with active and engaged members of civil por society. edhe nga shoqëria civile me personat e angazhuar. Patjetër që kemi pasur një vëzhgim të gjerë që na ka lejuar të shohim ecurinë e këtij procesi and from the misuse of administrative resources. We also learned of allegations of vote buying. Kemi dëgjuar edhe për akuzat për shitblerje votash gjatë fushatës elektorale. Because of its criminal nature to pin down. But this is confirmed now by a high number of investigations Por already hetime opened before janë election day. hapur I strongly agree që with para Senator Poche zgjedhjeve, para that ditës this së has an zgjedhjeve, impact on voter confidence. dhe kjo sigurisht që ka ndikim në besimin ndaj procesit zgjedhor. That will play an important role in mitigating the negative perception voters have of this practice. Our long-term observers in the field remain out in the regions for the rest of this week. Ne do të qëndrojmë këtu edhe gjatë javës në vijim, do të vazhdojmë të raportojmë dhe do të ndjekim
gjithçka lidhur me zgjedhje apo për akuzat që mund të bëhen për parregullsi. Si ditën e zgjedhjeve, ashtu edhe ditët në vijim që vijon procesi i numërimit. Unë do të vazhdoj të qëndroj në Shqipëri deri në 7 maj, do të ndjekim me vëmendje çdo ankesë apo problem të mundshëm që mund të raportohet apo që mund të vëzhgojmë. Will we be able to conclude our work? Ne do të vazhdojmë, do të shkruajmë raportin ton përfundimtar dhe do të japim rekomandimet tona të rëndësishme, të cilat shpresojmë të jenë ndihmuese për autoritetet shqiptare. Në përfundim do doja të thoja se në fillim të këtij misioni premtova se pavarësisht përgjegjësive nga pandemia e koronavirusit do të përpiqemi të bëjmë një vlerësim të mirë të zgjedhjeve të 2021-shit. Kam besimin se kemi bërë atë çfarë duhet dhe jemi përpjekur ta raportojmë atë gjatë ditës së sotme në raportin